Sporti shqiptar në zi, Sëmundja të ndau në pabesi nga ne, ndërron jetë gjyqtari ikonë i basketbollit shqiptar. Kreu i Federatës Shqiptare të basketbollit, Avni Ponari, ndau lajmin e trishtë ndarjes nga jeta të gjyqtarit ikonë të këtij sporti, Rudolf Cici, Lamtumirë Dolfi. Sot Sëmundja të ndau në pabesi nga ne, basketbolli shqiptar, sot ka humbur një prej gjyqtarëve më të mirë, një ikonë të gjykimit të drejtë jo vetëm në fushën e basketbollit, por dhe në jetën e përditshme, Rudolf Cici. Sot dhe përgjithmonë ti do të mbetesh një shembull profesional, por dhe njerëzor. Shprehim ngushëllimet tona më të sinqerta familjarëve dhe gjithë komunitetit të basketbollit, atyre që punuan dhe që e njohën Dolfin. Si gjyqtar e njohim si Cici i madh që e trashëgoi pasionin djalit të tij, Gendit, i cili nën këmbën e tij e ka përfaqësuar denjësisht dhe krenarisht. Dolfi, antar i kryesisë së federatës, një profesionist korrekt, i cili spikaste gjithmonë për propozimet e tij sa të drejta aq dhe njerëzore sa dhe vet ai. Dolfi e donte basketbollin dhe nuk u largua kur prej tij, edhe pse sëmundja filloi t'i shfaqej. Dolfi vazhdoi të vinte në pallatin e sportit si vëzhgues i ndeshjeve dhe si njëri që e donte topin. Aq shumë e deshi basketbollin, më shumë arbitrimin, sa interesoje për çdo gjyqtar të ri që ecte në arbitrim dhe ashtu modestisht ai kur nuk i kursente këshillat profesionale ndaj tyre fal karrierës së tij 10 vjeçare. I paharuar qoftë kujtimi i yt Rudolf Cici, do mbetesh etaloni mirësisë dhe profesionalizmit.